Hadithi numër 38 nga Ebu Seidi dhe Ebu Hureira radiallahu anhuma, për cilët se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë: çka do që e godet muslimanin, qoftë lodhje, pikëllim, breng, hidhrim, mundim nga sëmundje, afatkësi, mandej edhe të shpuarit e ferës, me së cilën prej këtyre Allahu jalshyen me katët ati. Mutefekun alejhi.